Kjo është rruga e gjatë 4 km e gjysmë e cila të shpije për në fshatin Samakop të komunës së Vitis. Në këtë fshat jetojnë 50 familje, nga se 10 të tjera u shpërngulën për shkak të jetesës së vështirë. Banorët funksionojnë me kuaj, ndërsa veturat janë të numruara ato që mund të ecin kësaj rruge. Katër kilometrë gjysë të këtërti që to, që e ku e ka nu dy komunat, e ka nu që atë jo një shone, ka që aniki me pru tërë këto, vitinja tërë këto, në kanë premtuën, po aja sot u nëllë. Rrugë e damtu me zbon heqë, po kanë me zdi se herë në zonësat, kena doli, kena morë me traktorë, se u prish kumbi, edhe kena pru në zonësat me traktorë të shpia, ka tonë në alë pjesë, ka që aniki që bëthirët që taj, ata jenë shpërngullë, po gati edhe para luftë edhe mas luftë. Shumë bakicin me, si në katër shpite shkolla që, rrima është katastrofë, edhe nora e po dy bandera kanë lagun, kanë lakua që nështë si kini po, edhe ato, na i në rezek piket punë, komuna s'del. Këta lumenj, morava e Binqës dhe lumi Mjak, të cilët bashkonë një pik, e ndajnë fshatin Samakop në gjysmë. Pjesa tjetër i takon komunës së Kaçanikut, ku edhe banorët e këtushëm kishin probleme edhe më të mëdha. Rruga ishte pakalueshme për automjete. Edhe ne e patëm të pamundur të shkojmë deri në fund të fshatit. Këto dy lumenj e ndajnë territorin me Vitinj dhe me Kaçanik. Por herë të parë vjen në Stenishë dhe na viziton si fshat. Këto kemë problem me rrugë. Pi vitit 63, këtu nuk ka investuas një komunë. Pi këtu një terin të shkolla, ashtë ofër 3 km. Këtu në zonësat në vazhdojnë Vitinj, sebe për rrugës, se nuk ka rrugë. Dy komunat gjithëherë kanë premtu, po asë njëherë realizim s'kanë bon. Me vetur nuk diglet, nuk ka shansë, ose traktor, ose kamion. Jeta është katastrofë. Nuk kemë, me rrugë kemë problem. Një. Rjetë televizioni s'kem, internet s'kem, val nuk kem. Mos mund do të vetë me intervenu. Ska, ja me vla, ja asë ndi ma shpejtës vjenë këto asë, kërko se rruga është katastrofër. E në për këtë urë, banorët kalojnë gjdo ditë, urë kjo te e të rëzikshme. Banorët regojnë se vjetë më parë nga kjo urë u rëzua një fëmi i cili edhe vdiqë. Qëre kje urë, këto, mija klasës borë që tu kalujnë. 7 shpijen që e kalujnë që tu. Fshati, bile i kemi 5 shpi që jenë shpërngur që ta i kanë dalë, ata jenë thotë krejtë, kanë dalë azil që shpë dalin e dinjere që shkanë dalë, i kanë lonë thotë, sebe për kushtë para 30 vjetë që tu amyt një thmi. Po, e rëgjenozën, ja këra gjithën, hemena që ura që shkanë për Mjak, e ka frikë për ditë, po duhet me dalë mi kaluën, mundësi na si popël, s'kemi mundësi, komunat tërë tash na kanë premtuën, ndima s'kemi kur gjopi, pjasë një nësë komunë. Ndonë se rralë kemi parë këso bukurie natyrore në përfshatra tona, mirë po jetesa për banorët e mbetur është bërë gati e pamundur, mungesa e ambulantës, shtyllat e vjetra elektrike dhe problemet të cilat i përmendëm me lartë, po bëjnë që banorët e mbetur dita ditës të boshatisin fshatin. E pam pra se probleme të shumë të kam banorët e fshatit Samakov të komunës së Vitis pikrish për të probleme, tani do të bashkëbisedojmë për mes linjës telefonike me nën kryetarin e komunës së Vitis, zotri Hasan Alion. Mirëmëngjesi, zotri Alio. Mirëmëngjesi. Ju përshëndesim fillimisht. Përshëndetit ato në për televizionin 21, për teleshikusit e juaj, qytetarët e komunës së Vitis, veçanërisht edhe qytetarët banorët e Samakovës. Faleminderit shumë. Ju jeni të njoftuar sigurisht edhe në detaje rreth problemeve që kanë këta banorë, të cilët njëra pjesë i takojnë komunës së Vitis e pjesa tjetër edhe pse me mbiemër të njëjtë, tani mbahen me komunën e Kaçanikut. Po, jemi të njoftuar dhe dimë edhe problemet e banorëve të Samakovës, si e thatë edhe ju,
Samakova shtrihet pjesërisht në komunën e Vitiz dhe një pjesë bukur e madhe në komunën e Kaçanikut. Që përkujtoj se Samakova sot ka dikon afërsisht 7 banor, ka 8.7 kilometra nga qendra e Vitiz, 4.5 kilometra i ka të pasfaltuar. Po. Me gjitha të e unë kisha më lidhë pak të qështja kursojnë qytetarë se nuk është intervenun. Po i bëj me dije se gjatë sezonit 2014, 2015, edhe gjatë sezonit veror, edhe gjatë sezonit veror, është intervenuar disa herë. Në veçanti, kur kem pas vërshimet më dhe rruga është dëmtu dhe është intervenuar nga ona drejtorisë shërbimeve publike disa herë për me rialcu rrugën dhe me qarkullu automjetet. Disa herë, që asë një herë nuk mund të flitet se banorët e Samakovës kanë qenë të izoluar gjatë sezonit dimrit, gjithëherë është intervenu, ka qenë një prej prioriteteve të para për pastrimin e rrugës nga bora. Dhe gjithëherë rruga ka qenë e qarkullushme në formën dhe mënyrën ashtu dhe që shion kushtet të i pas parasysh se aty jënë 4.5 kilometra të pasfaltuar. Prandaj, komuna e Vitiz ka bo përpjeket maksimale që ka dërt mundësive buqetore të cilët i ka dhe ta bëj edhe jetën e banorve më të përshtatshme. Lenë me theksu se të gjithë në mëzënsit të cilët të thuhen nga Samakova për Viti, drejtoria arsimit po e thonin me një kombibus. Po, e ka të kontraktume dhe këto i kanë. Po, e pam edhe ne gjatë vizitës kur e bëm, e pam kombibusin që ishte me nxënës. Në fakt ky ishte një problem i zgjidhur. Mirëpo banorët patën ankesë për nxënësit e tjerë, të cilët janë në pjesën e epërme, që tashmë veç sipas banorëve i takon komunës së Kaçanikut. Ne në fakt me automjet nuk patëm mundësi të shkojmë fare deri në fund të fshatit. Aty edhe nxënësit shkollën e kishin pak larg dhe pati ankesat teksuara pikrisht për atë pjesë. Por me siguri edhe ju i ndjeni që komuna në basë kompetenca ka kompetenca dhe autoritetin e vetë e shtrinë vetëm teritorim dhe për banorët dhe qytetarët e vetë. Po, a keni bashkëbiseduar me komunën e Kaçanikut, sepse duket që në qofë se ndonjëherë dhe të zgjidhet kjo problem, duhet të jetë një bashkëpunim në mes të dy komunave? Ne lloj marrëveshje të tillë nuk kem pasë, thuhet se ka qenë një levizje e i shqeverisë më hershme lidhur me këte, por asë një dokumentacion nuk gjithë lidhur me bashkëpunimin e dy komunave, por me gjitha tentarme do që qëhet mundësia dhe ka ka mundësi të dy komunat të intervenuat dhe me dërtej të menjanuat të gjitha defektet të rrugës edhe të urës një ka mundësi. Natyresht në kryetar, me qenë se aty pikrisht pika ku ndashin dy lumejt, ku edhe ne vizituam pra Mrava e Binqës dhe lumi fshatit Mjak, ishte edhe në fakt pika kufitare në mes të këtyre dy komunave. Po, aty është dhe dijet një të kuptojmë se po të ishin mundësit bugjetore, ne nuk do të kishëm bëha si ndarën mes komunës Vitiz dhe Kaçanikut, po të e pas parasysh edhe mundësit bugjetore të cilët janë shumë të vogla dhe prandaj kërkohet ndoshta një bashkëpunim i mirëfillt dhe kërkohet një shqyrtim i mundësit që ka komuna e Vitiz mundësit të bënë për atë lokalitet një ashtu edhe Kaçanikut. Prandaj shpresojmë se në të ardhmen kja do që qëtë dhe kretë që është e mundën më bon në favor të banorve dhe të qytetarve të Samakovës të bon. Po, a ka ndë një projekt për regullimin e kësaj rrugë, cila ishte 4 km gjysmë, deri të kë pika të kundahet? Ne e kim të parapame që edhe rruga Samakovës të jetë e shtruar me zhavarë, por ju edhe asfaltume në kodër pa mundësis bugjetore. Ndo është edhe zhavor do tjetë një zgjidje mirë, sepse aty qarkullonin njerëzit për mes kuajve, apo dhe për mes traktorëve me automjetet të vogla ishte e gati pa mundër që të dhëtëje. Po, ne po ja përkujtë edhe një herë se asë një ditë nuk e kem lënë rrugën e dëmtuar dhe të që jetë e pa kalushme, edhe gjatë sezonit të vrorë dhe verorë. Dhe këte me përgjithësi të plotë, se gjithëherë kem pas prioritet fshatat të cilët janë në thellësi malore dhe është intervenu dhe derit me tash ata nuk kanë pas asë i problemi. Por problemi i urës, problemi i asfaltimit rrugës kërkohet investime më të mëdha, me qka do më thonë gjithëherë dhe se jepet prioritet
lokaliteteve të cilët numri banorëve të vinë është më i madh. Dhe pikrisht për këtë ndoshta në pamundësi të cilët i kemë, po ja përkujtoja një herë prafërsisht 2 milion euro për investime kapitale është meta sa më kuva, ndoshta pa asfaltu dhe pa urën e cila është nevoja. Po, aty kishte bukuria është më dha natyrore, sa që një farë mënyre dukej mëkat që nuk është investuar së paku në rrugë më tepër, sepse shumë banor, jo vetëm nga komuna e Vitis, por besoj edhe nga tër Kosova, do ta vizitonin shumë shpesh, sepse vërtet ishte bukur. Pa dyshim, në mesin e tyne, të cilët si prioritete që komuna e Vitis e shenë, ndoshta dhe zhvillimin ekonomik është edhe çështja turizmi, ta i ko të gjitha potencialet, por shiqohet mundësia kur ka mundësi të bëhet një infrastrukturë më mirë dhe më të vërtetë të joshën edhe turistat, se më të vërtetë ka shka qipët sa i përket bukurisë natyrore. Por t'ju mos ju marë ko më gjatë ndoshta në këtë linë telefonike, na intereson të dim, a ka ndë një projekt edhe njerë prapo e themi për banorët e atjeshëm të cilët panandjek ndoshta edhe pse janë jo të shumët në numër, me gjitha të edhe ata meritojnë që t'ket një jetë më të mirë, sepse shtyllat elektrike ishin gati të rëzuara, kishte munges të ambulantës, po ju mungon të pëthuaj se gjithë shka për një jetë gjërat elementare po ju mungonin. Unë ju siguroj që komuna e Vitis i ka bërë të gjitha hapjen e punktit shëndetësore, por edhe ju e keni të kjo sa të se në lokalitetet të cilët është me numër të vogël banorve nuk e arsyton për shkak se ti nuk mund 38 lokalitetet që i ka komuna e Vitis të ketë punktit shëndetësore. Na jemi përqendru kërësisht në lokalitetet e mdhaja dhe në lokalitetet të cilët me të vërtit do t'i shërben asaj rrëtine. Fatkeqësisht, Samakova është largë Binqës, stacion të parë të intervenimit ambulatore ka Binqën, por me gjithate këtu kanë qenë mundësi tash, nuk është e mundën për 70 banor, do t'ishte shumë e mirë, si kur të lejëshin kushtet, por nuk i kemë në ato kushte në Kosovë, gjithësisht dhe në Viti që të ketë gjithdo 70 banor një punkt shëndetësor. Dhe kretë që kisha mi siguru banor të Samakovës, do të jem garantus të asaj se rruga Samakovit do tjetë dithere qarkullushme me intervenimet që do t'i bojnë. Po dhe pak për atë urën flasim, besoj që për atë urën nuk do tjetë ndo një investim shumë i madhë, e që ishte e rezikshme për banorët, aty dhe një fmi kishte humbur jetën para disa vitesh. Ajo, a do të mund të regulohet? Si vjetë nuk është e parapame, nuk du t'ju them asë gjithë, nuk e kem parapo për realizimin e bugjetit vitit 2015 për të armen të parapo me të shumë i gjatë vitit 2016 në bashkëpunim me komunën e Kaçanikit, në rrasë jo me komunën e Kaçanikit, se më sabojnë në si komunën e Vitis. Do të banorët duhet të presin së paku dhe në vitin 2016, nëse diçka do të ndahet, diçka nga bugjeti edhe për këtë fshat? Ashtë. Mirë, falimderit për këto informacionet që dhatë për shikuesit tanë konkretisht. Falënderit edhe për juve me këqare panusisë që sot jëmë pranë televizionet aty zbashku me juve, por rastonat i kishëm në sësoj dhe kryetorin e kemë në botën jashme dhe unë jëmë kazërën sëj dhe kjo është arqyja pëse dhe nuk jëmë televizion. Ju përshëndesë edhe njëherë shumë.